gjithë ju që keni viza për Schengen, sidomos për Gjermani, ndiqeni këtë bisedë sepse mund të shkoni atje rreth fundit marsit në mënyrë që të keni mundësi të përjetoni edhe disa çaste të këndshme në një ngjarje vërtet të veçantë që do të zhvillohet me datën 28 mars në Köln të Gjermanisë. Është një super koncert, shumë i madh, me 10 artistë shqiptar, të cilët do të paraqiten para publikut në një ambient gjigant vërtet. Nuk do të keni mundësi të shihni audiencë vetëm shqiptar, do të ketë edhe të huaj, sigurisht gjermanët do të jenë atje. Jam i bindur se gjithë diaspora shqiptare do të jetë pikërisht në Köln. Fundit vetë motoja e këtij koncerti është shumë e këndshme, interesante. Shqiponia ka hapur krahët për në Köln. E kam fjalën për koncertin Easy Shqip, një koncert gjigant që nga mënyra se si po e shpjegojnë organizatorët do të jetë jashtëzakonshëm dhe fantastik. Për këtë kuptoj më shumë detaje nga ftuarit e mi. Është Kaltrina Ibrahimi, PR menaxher e koncertit dhe Flakron Zhitia, menaxher për social media për këtë koncert. Mirëseerdhët. Mirëseerdhëm. Shumë faleminderit. Ju jeni të lindur dhe të rritur në Gjermani dhe në Belgjik, dhe flisni për mrekulli gjuhën shqipe. Sepse zakonisht kur flasim me të rinj që janë të lindur, të rritur, të shkolluar në vende të ndryshme të Evropës, e themi me shumë knaci këtë që flasin shumë bukur gjuhën shqipe. Se ju e keni të lehtë që të harroni ndonjë fjalë natyrisht, apo jo. Ju lumt, vërtet faleminderit shumë. Është e vështirë për ne këto herë, se me të vërtetë që është edhe ti vetë, na mungon shprehja, se jemi mësua tje edhe me tjetër gjuhë, për shembull me gjuhën franceze ose gjermane, po mundohu maksimalisht me i bo print dhe gjithë shqiptarin krenar. Sa gjuhë i flet? Gjermanishtën, frëngjishtën, anglishtën dhe shqipen. Sa mirë, është poliglot janë shqiptarë. Unë gjermanishtën, shqipen edhe anglishtën. Edhe anglishtën, shumë bukur. Do t'a keni një ngjarje vërtet interesante, por mua më bëri shumë përshtypje motoja që ja keni lënë koncertit. Shqiponia ka hapur krahët për në Köln. Tani, ju e keni menduar Shqiponjën shqiptare, apo Shqiponjën gjermane? Dija, pashë. Ti bashkojmë. Por ne kemi mendu të dyat, në pikë parë Shqiponjën shqiptare, se ne kemi tash flamurin e Kosovës, por në zemër kemi gjithmonë Shqiponjën, qëfar do që ndodhë me Kosovën apo me Shqiptarin, edhe kemi menduar sepse dojmë të bashkojmë të gjitha familjet shqiptare në një vend. Po ashtu është edhe Shqiponja Gjermane në pikën e dytë, sepse tash me muzika shqiptare është e njoftën në gjithë botën edhe po ndëgjohet në gjithë botën, sidomos edhe në Gjermani, po ashtu i ftojmë të gjithë gjermanët, të gjithë adhuruesit e muzikës shqiptare të jenë pjesë në këtë koncert. Pas pak do të flasim për koncertit, por unë dëshiroj paraprakisht që të flasim për ju, për atë se çfarë bëni, kush jeni, ku rrini, me çfarë merreni në Gjermani, sepse është interesante në gjithmonë themi që të rinjt e kombiton ku do kanë arritur në botë, kanë treguar suksese në një formë apo në një tjetër. Në biznese, në mënyrën se si kanë trajtuar ide të tyre, por edhe në edukim. Çfarë bëni ju, me çfarë merreni? Që t'jepni një shembull për gjithë ata që ju ndjekin. Lirisht. Okay, ladies first, of course. Faleminderit. Pra, si që të dhe, unë quhem Kaltrina, kam 23 vjet, jam lindur në Belgjik dhe jam rritur atje, po studimet i kam kryer në Gjermani, në Ahen të Gjermanis për business studies. Tash jam në master për PR, do me thonë punën që e bëj tash edhe në Easy Ship dhe digital marketing. Jo, kjo ishte që ka është në karjerën time. Personalisht, une jam shumë krenare që jam shqiptare, e dua shumë shqiptarin, edhe gjithë mundi me mundu prej që jemi të vogjel, me për cilë emisionet shqiptare, po ashtu edhe emisionin tënë tashme, që është edhe njërë në diaspor. E duam Kosovën, e jemi për çdo vit këtu, edhe munduhum gjithmonë me punu dhe me kontribu, sa do pak edhe për vendin tonë. Sepse edhe pse kemi lindë atje, është edhe si është ka nga Erda Muqullit, që edhe aja do të vjetë pjesë në koncertin tonë, në rrej zemra për vendlinjen e babit. Andjesh, qëfar ndjesh, cila është, kur prezentohesh, kur mendon për vetën, aje shqiptare, aje kosovare, aje belge? Unë i them vetë gjithmonë shqiptare, se tash Kosova po është e njohur si kur vend, edhe mund t'i them tash kosovare dhe shpesh herë më vetën edhe atje, tash t'i aje Kosova sa e Shqipëris, por në gjithmonë apet se apet i them vetët shqiptare, se për mu gjithmonë du t'i
jemi një dhe do të jemi një gjithmonë në zemrat tona. Tash edhe që prezantohemi është diçka tjetër. Por në zemrat tona gjithmonë do të jetë ajo Shqiponia, ajo krenaria shqiptare që e kemi. Se edhe në kohën para luftës e kemi pas gjithmonë simbol ngjyrat për shkak të kurçeze, edhe ato do të mbetet gjithmonë. Çfarë do të ndodhë, historia nuk ban mua harru kur, se është diçka e veçantë dhe interesante për jetën tona, edhe pra ata i mbetet gjithmonë shqiptare. Të lumt. Flakron, çfarë bën ti? Me çfarë merresh kryesisht përpos që po bën një punë të mirë edhe ti sikurse Katrina në Easy Shqip. Po, unë jam Flakron Gjitia, jam nga Gjermania, puna jam është konkrysh shkollë për frizer, tani e kom vazhdu për grimer, e kam biznisin tem, po ashtu shumica qikuzve si në social media në rezistenciale, po edhe nga shoqënia familja në gjën nga Emri Loni, Glamba e Loni, sëse mirë na shumë me Instagram, rrëth influencing, për ndryshe është edhe puna jam në Easy Shqip Social Media Manager për kujdesna për rreth marketingun në rrjetet sociale edhe për bashkëpunime për Instagram, po ashtu edhe faqen e Easy Shqip e për kujdesion. Dhe prapë një të pyetje, çfarë ndjehesh më shumë? Ju që jeni të lindur në vendet të tjera, i përkisni edhe atyre vendeve, s'ka dyshim për këtë? Si the ti, faleminderit për që po flasim mirë Shqip, është, unë mendoj kur ti thosh vetit shqiptar, dush me ditë edhe të gjuhën Shqipe, sepse është vendlindja e prindve tonë, ndjemi krenarë që jemi shqiptarë, po ashtë edhe mu kur të më vesin aje i Shqipëris, aje i Kosovës, thëmë, unë jam shqiptarë, nuk ka lidhe aje i Maqedonis, i Malitëzi, i Shqipëris, aje i Kosovës, të gjithë si tha Kaltrina jemi një, edhe aje është krenari shumë e madhe për neve dhe jemi krenarë. Pa tjetër që po. Në fakt, muziken Shqipe, diaspora shqiptare nuk e ka arruas njëherë, kudo që ka qenë, ne edhim që ka luatur një rol tjerë zakonëshëm, kurdo që mohon nuk i ka pun të mirë me informacione nga historia. Kështu që është dënë kontribut nga diaspora, do mos do shmërisht, për të ruajtur, për të përkrahur muzika Shqipe edhe këtu në Balkan. Ju tashmë keni mundësin që të dëgjoni jo vetë muziken populore nga Kosova, por edhe muziken moderne, e cila po përhapet edhe të të hujtë, qdo herë më tepër, ka një ndikim që është zakonë shumë në Evropë dhe në botë. Mishtuaj, Gjerman, Belg, e dëgjoni muziken Shqipe? Cile është reagimi? Ju e dini më mirë si ne këtu, apo jo? Cile është reagimi të tjerëve, të hujve për muziken tonë? Është shumë zë interesantë, sepse edhe në jetën e natës, kur delë, në neje, në klabe, si ti ishtë të festu në një parti gjermanëve, të është për shambull, deri konga Shqip, një kongë Shqip, të farët të kjetë. Edhe me ta ditë gjermanë dhe këta të jashtë teksti me knu Shqip, diqysh, ka njerë dhe haron, a jenë Gjermani, a jetë ashtë në Prishtime në e klabë. Për ndryshë është shumë interesant që edhe Gjermania, po krejt diaspora, krejt bota për dëgjojnë muzikën tonë, sepse e kemi të mirë me të vërtetë edhe kemi artisat shumë të fortë. Po punohet? Po, po. Edhe si dëmës për Gjermani repje këtu tash janë shqiptarët janë numër një për muzikën. Edhe në top listë në YouTube në Gjermani janë gjithmonë shqiptarët numër një, dy, tre. A për shkak të shqiptarëve atja, po? Jo, për shkak muzikës, se pjo pëlqen muzika. Edhe që se kuptojnë ka njerë tekstin, po qatë që pjo pëlqemi muzika gjermanëve dhe tjerë qytetve. Sikur e shqiptarë t'hidhen për pjecarë dhe gjonë, që po këndohet shqiptiku. Tëjtë, është aja muzika që jep një ndjenë ndryshe. Edhe ne kemi analizu këtë punë edhe kur kemi minu për koncertin, sepse kemi ndjenjen që muzika përjep edhe një vizion të gjithë shqiptarët edhe shqiptarët në Kosovë. Edhe atë pupunohet shumë, se është aj vizionit të arrim diçka jashtë edhe Kosovës, edhe tash aj vizion është duke punu shumë mirë, tash ka arrit muzika edhe në vendet e jashme, si do mos edhe në Gjermani, e që shtha edhe loni shumë mirë, edhe në vetë po befasona ka herë, kërë shush një, po vjena, e ke një kongë në rejtë Elvona gjatës, wow, ka dalë për të pak, ku pëngjeti Elvonën, se kur kemi qenë ma dukër nuk ka qenë kjo, ama që ashku në fundit shumë diqka po përkrojët muzika shqiptare, edhe ka bo bum në gjitha venet, edhe ne normal që një në krenar tani edhe ma shumë që jena shqiptar. Ska dyshim, edhe po besoj që kjo ju ka shtu juve që të mereni me një organizim të këtyre për masave. Kjo është një ndër arsyet, është e vërtet, po. Sa persona i zë Langses Arena, po? Po, Langses Arena. Esakt. Sa persona i zë? Rreth 18.000 vetë. 18.000 persona. I nëzën rreth 18.000 vetë, sepse është arena ma e modhe në Gjermani. Njëna për matë mdojave në kretë Evropën edhe njohët si
shumarin e famshëm, sepse kanë qenë artistat botërorë që janë shumë të famshëm, si Rihanna, Beyoncé, Ariana Grande, Justin Bieber, kanë marë pjesë dhe i mbajnë koncertet në Lanxess Arena. Okay. Ju do të mund ta mbushni me njerëz, me audiencë? Shpresojmë ashtu, ne vetëm mund ta mbushim nëse edhe shqiptarët kanë idenë edhe mund ta kuptojnë se çfarë koncerti ka me qenë, çfarë koncerti i tillë ka me qenë edhe din ta vlerësojnë atë koncert po ashtu. Siç tha edhe Loni, 18,000 janë një shifër shumë e madhe, po ne besojmë në shqiptarinë edhe besojmë që edhe ata do ta dinë vlerën e këtij koncerti. Po sigurisht se është një grumbull i madh i emrave të njohur të muzikës shqiptare. E t'i shohësh gjithë bashk për një natë, po besoj se është e vlefshme për ta marrë mundimin për të shkuar atje. Ju po presni që audienca të jetë nga Gjermania apo edhe të thonë nga Kosova, Shqipëria, nga vende tjera? Po, nga të gjitha vendet, tash mundet edhe në shtaloni edhe ma shumë me zëru këtë temë, sepse kjo është social media menagerin ato, që a mirët me Easy Shqip. Që a mund të them, unë është që jam shumë e befasur me se sa është interesimi i madhe dhe tek Gjermanët dhe tjerat nacionalitete. Po, ashtu, më duke ti merë edhe mesazhe shumë nga vendet tjera. Po, në Instagram ashtu është të vërtit që kemi, sidomos në bosë Instagramit temë dhe bosë Instagramit official Easy Shqip, janë shumë komentet pozitive, ju edhe pi shqiptare, po edhe pi shtetet e tjera. Prisim normal shqiptare nga Zvicra, Austria, Belgjika, Franca, Holanda, të gjithë shqitet që janë rreth Gjermanis, po ashtu prisim edhe Gjerman, Torq, Arab, krejt, edhe si pas edhe shqoqënja jemë. Po, që krejt që ndëgjojnë muzikën shqiptare, po, kanë qefë më ardhe dhe një me, sepse është arena me e madhe dhe krejt ndëgjojnë si një arenë, kërë thujmë, weh, ju e kini marrë një arenë si Lanxess Arena, sepse është edhe vështirë me marrë arenën, thujmë, wow, që a kini arrit me një koncert shqiptarve, se po dëgjojtë Easy Shqip, fjalla Easy Shqip, Shqip po dëgjot në krejt Kölnin, në rrugë ki flajerat i ki reklamen që edhe Gjerman të pëlletzojnë fjallin Shqip, e qaj është dhe njeve nga doku shumë krenari. Bo, pa tjetër? Po. Pa tjetër, ka... Kërja ka njës Gjerman me majtë Qiponjen. Për le të mësojmë gjuhën Shqipe, kështu ashtu ka një interesim të jashtëzakonshëm edhe nga këta që kanë mbetë në Kosovë, sidomos gjeneratat më të reja që të shkojnë në Gjermani për arsye të ndryshme, ose për studiu, ose për të punu, pëse jo t'jena atje, për të dëgju, për qenë pjesë dëshmitartë një koncerti të tillë të madhë. A mund të flasim me shifra, me numra, për të interesuar i deri në këtë qast, sa ka pasur të interesuar nga janë kryesisht? Do me thonë për shqitin e biletave, po, nuk kemi një numër saksësht, po e dim që ka pas shumë shqitje biletave, si dhe mësë edhe për shkak që i kemi momentalisht ofertën për një shumë caktun biletave early bird, do me thonë qmimi original do të zbritit me një shumë, edhe më nëshme marë për një caktun biletave një qme matë ollë, edhe ato janë për moment një shumë aktiv. A janë shtrajt biletat? Nuk janë shtrajt, është të me krasu, i kemi 14 artista, i kemi Lanxess Arenën, i kemi një show, kemi zdisa organizime, po ashtu dhe surpriza, që nuk du të zbëllojnë pas pak në Instagram, është dhe një surpriz, po ka shumë që pëshitin biletat edhe që po ka ngërkesa. A mund të bëjë një pytje në këtë momente, se kjo pytje gjithmonë po vjena, janë shtrejt biletat ajo. Të gjitha tyrve që ndoshtë të hezituin përshka këtë qmimit, ju kisha pytë, sa kushton një kujtim që mund të bashkë tjetën? Sepse me të vërtet në përshkojnë publina vëturët shtrejta, apo shkojnë publina teshat shtrejta, dhe është diçka kalimtare. Amo ato që kam u kryu, është një sen që në fund kine me tërgu edhe mipave, mbesave dhe gjithë familjarve se që ka kena përjetu ato. Dhe me thonë është një sen që kine me përkujtu për gjithë jetën, edhe për masmenimit tem, aja nuk ka qmim. Dhe me thonë që ato pare që investone ato, e investone në horizontin t'juvë, edhe nuk kine me harru asë një herë. Përshkak se ndoshta e kuptoj edhe që ndoshta në gjithë familje nuk i ka ato të njëjtë atë mundësi, por besomni që ja vlen me investu ato pare. A cilat janë moshat që ju prisni të jenë prezent në koncert? Po tash ne jemi mundu edhe në zgjedhjen e artistëve, po ashtu edhe i apelojmë të gjithë shqiptarët kudo që janë, që të vinë. Kemi mundu edhe në konceptin e konceptit tonë të bëjmë diçka që është më ndryshe prej çka ka qenë deri më tani, që të jepi mundësi edhe moshatarëve si prindve të mi të jenë pjesë atë. Se jeni mësu... Diçka për gjithë familje, për gjithë çka nga pak. Prim moshës 16,
Exact. Diri sa t'ju mojnë kom që mundi morë me kësi në koncert. Sa kote është gjas koncerti? Koncerti ja fillon hyrja në ora 3, pas dite, koncerti ja fillon në ora 5, me një spektakl shumë të madhë, me një sëpriz, po ashtu do të merë fund në ora 11-12, do gati 6 orë ka koncert. Spaske pas faj që the sa t'ju mbajnë këmbët, po. Tenka mjaft gjatë. Dhe kemi edhe një surpriz tjetër, se ato nuk mbajnë. Tregonani ka pak surprizat. Qëto përshpallosi këtu, edhe pse në social media në rjetë është informata që ato nuk do të mbaron në bramja, do të kemi edhe një after show party me qka do të ketë atë, ato do të vinë në vijen, për që ta ja vlenë edhe me po follow në Instagram edhe i zishqep, se ato të gjitha befasit do të shpalosëm në këtu dhe të radha. E se përmendin biletat, si shqitën? Si shqitën, biletat shqitën online e faqën ton easyvizshqep.de, i keni tre kategoria, standard, premium, super premium, po ashtu dhe në social media manager ju mundu mi au spjegu njerëzve shqip edhe gjermanisht qish është mas leti mi gjithë biletat në highlights tonë or janë të gjithë video të sigurum edhe mundi mi këshyre edhe ja u spjegu shqip edhe gjermanisht qish mu imi biletat se kam pos qish mu imi blie, ku mu imi blie të e kanina, po krejt pytjet i kom përgjeq, po. Po ashtu për të gjitha ta që ndoshta kanë vështirësi online me i bli biletat, e kemi edhe shansën me i bli biletat në të gjitha pikat në Gjermani të eventim, dhe me thona të sikur me bli biletat për kinema ose dhe qka tjetër, mund të shkojnë edhe t'i blinë biletat atë vetë personalisht. Dhe kanë mundësi të zgjedhin cilën pjesë të arenës dhe shërojnë. Po, esakt, po. Aja është diqka edhe shumë interesante, se ne imi mësu ku shkojmë në për eventet tjera, është vendi caktum, ku mujna me shku, ose nuk është vendi caktum edhe veç kush është i pare në zënë vendin më të mirë, po këtu është mundësia që edhe tani të zgjedhë të veni, apo du mu ullë, e me shiju, që avë të ka me kanë atë, ose apo du me nejtë në kam, mu knaq, me kanë atë. Nemi popull aktiv, si po edhe për ata që kanë vendin ullur, mu se zitoni qoni, këte një vale është hapsira atë. Sepse kemi tre kategoria, kategoria në nëshë dërshtresh, ndalojnë se është vendi priskenës që më nëshë më ullë, janë onasht, majtas dhe djatas, edhe e ki vendin kategori në dësh për pol skenës, ato janë vendit ku më nëshë më ullë, po karikat mund më mukla, po që të thojnë? Po, palosën, fajmë derit. Për ndryshë më nëshë dhe më të shumë kom edhe me kësy, po i ki edhe vendit para skenës që më nëshë me nejtë konstant në kom, edhe me fistu që ishtë dush. Edhe premium jonë tani lojët, jonë dhoma të nalë që më nëshme shqipu krejtë koncerti. Qartë, janë emra të mëdhenjë të muzikës shqipe aktualisht, të cilët po dëgjohen qdo herë më tepër, shumë për te grupit tonë etnik, pra nuk janë vëtëm ata që ja kuptojnë gjuhën shqipe, që i dëgjohen këta artista, sikur se e shpjeguam dhe sikur se kemi rëfyër në kuadrit të emisioni për mes videove të ndryshme të lezeshme. A ti përmendim paka shumë disa prej tyre kush do t'jen artistat, ose me qëfar do t'paraqiten ata, se edhe kjo ka rëndësi, se cili ka profilet veçanta, cili doni, ose të dytë nga pak. Po, pja fillojën. Pjesë me kanë nëmarë Elvana Gjata, Lidri Vulla, Tajna, Lyrkelson, MC Kresha, Basht, për ndryshë është edhe Irza Moçulli, Energy Band, Muzik, Getinjo, Ferma Fizullo, po, Kida janë, Kimaru, DJ Gimio është, Gjiko, në fakt. Energy Band. Energy Band, po. Kemi një mix. Edhe zhëndrët, po. Po, jemi mundu me bo një line-up sa matë mirë për të gjithë si pëtë voglis dhe i matë malë. Ju, si jeni ekipi organizativ? Si për jo shkojnë punë? Mirë shumë, kemi shumë emocione. E di se, për t'i mbledh 18.000 shqiptarë, plus gjithë këta artista, në një vend, unë e di që s'është letë, s'është ti që e letë. Jo, as pak, me të vërtet, nuk është që kemi stres, ose kemi frikë, po kemi shumë emocione. Se me të rëgut rejtë, mi se s'po presë me marrë dhe aja ditë 28 mars, edhe me shiju, edhe me po arenën e mbushur, me plët shqiptarë, edhe me plët njerës që dojnë e adhurojnë muziken shqiptare, po normal është ngarkes në atë momente, sepse kemi edhe shumë punë për të bërë, jo në aspektin në programa, to janë të gjitha, por punë për të bërë për të ju të regu të gjithëve shqiptare që ja vlenë me ardha të dhe është për një me një koncert që si asë një herë me parë, nuk ka qenë një koncert i til, edhe shpresojmë që dhe ata kanë me vërsu këtë koncert që është dohet. A keni kryu një hashtag në rjetët sociale? Po, hashtag është Easy Shqip, thjesht, ato i kemi... Edhe profile që i kemi në... Po, edhe profile në Instagram, po hashtag është oficial, është Easy Shqip. Jo të dim të ndjekim hashtagun, se me datë 28, ata që s'kanë mundësi të jenë prezent atje, të
paktën të dinë se çfarë po ndodh apo jo. Eksakt. Po shpresojmë që do të kenë mundësi sa më shumë njerëz për të qenë pjesë atë, po për ata që smunden, normal edhe në Instagramin ton do të munduhet me sa më shumë informacione atë gjithmonë është edhe luni aktiv edhe ti transmetoj informacionet e duhura. Cilat janë pritshmëritë tuaja? Çto seriozisht, pa emocione. Çfarë po prisni realisht? Po presëm që kur të kryet ai koncert, e gjithë bota ta kuptoj se çfarë dim të bëjmë në shqiptarët. Që e gjithë bota të kuptoj se çfarë vlera, çfarë tradita dhe çfarë kultura kemi. Sepse muzika është diçka shpirtënore. Edhe tash kur vjen edhe musafiri për shembull me nejt të shtëpia, kur ai e vrin çfarë shpirti ki, atëherë gjithmonë do të vije edhe do të kuptoj edhe do të respektoj. Edhe këtë dojna me arrit me këtë koncert, që e gjithë bota na kuptoj edhe të na respektoj që jemi ne shqiptarët. Sigurisht do të ketë pije ushqime, merrni të Kosovës. Kosovës. Po, bizneseve të Kosovës, pse jo? Po, nëse ata shprehin interesim, këtu jemi. Nuk jemi edhe gjatë në Kosovë, por nëse shprehin interesim, jemi gatshëm edhe për sponsorizim, edhe për bashkëpunim. Ato jemi gjithmonë të hapur, se dhe kjo është koncepti dhe ideja jonë, që di bashkojmë të gjithë shqiptarët edhe pse ju edhe të bashkëpunojmë me kompani të Kosovës, pse ju për neve ishte një krenari e madhe nëse kena mundësi që të bashkëpunojmë me kompani të Kosovës apo të shqiptarisë, kudo që janë, sepse kjo do të kishte edhe më shumë vlerë si për koncertin edhe si për shqiptarët. Një muaj e dy ditë deri kur në Lanxess Arena të mblidhen shqiptarët të gjithë ata që duan të dëgjojnë këngë në gjuhën shqipe apo të marrin pjesë nga kultura shqiptare, është kohë mjaftueshme për të ndarë mendjen. Ndoshta ka duhet të ketë pak nxitim për të rezervuar biletat, sepse 18.000 vende, sado që duken shumë, edhe mbushen shumë shpejt. Shqiptarët janë të interesuar që të kalojnë momente të këndshme diku në Evropë. Besoj se është interesante të shohësh, jam shumë i bindur se shumë do të marrin flamuj shqiptar. Ose të Kosovës. Me shumë qef. Edhe të bëjnë një fest shumë të bukur, nga ora 3 pasdite kur hapën dyert deri në orën 10 kur mbyllet koncerti për të vazhduar më pas akoma me fest, kështu sikurse na treguat, me këngëtar të shumtë nga të gjitha trevat shqiptare dhe natyrisht me shqiptar të mbledhur nga të gjitha qytetet dhe fshatrat e Kosovës, Shqipërisë dhe të viseve të tjera të banuara me shqiptar këtu në Ballkan dhe gjithandej në diasporën shqiptare në Evropë dhe gjithiu. Unë do t'ju falenderoja që erdhët në këtë qasë, për posë nëse ju keni diçka për të thënë që mua mund këtë tërguar nga mendja. Jo, heq, i thamë, do këtë të gjitha informacionet që na duhen, që ka kisha theksu në këtë momente, ishte që nuk do tjetë një koncert, ndërsa që kemi pa më parë, edhe ja vlenë, sepse është Lanxess Arena, që vetëm ajo arenë din të sjellë në skenë me një show ekskluzive. Edhe me thonë, kam me qenë diçka që asë njerë më parë nuk u shfaqë, edhe prej artistëve tonë, edhe ata janë di shumë krenarë që kanë me mujtë me marë të pjesë në këtë arenë edhe në këtë skenë, pra do tjetë diçka fenomenale. Zbësoj se e keni pas vështirë për t'i bindë artistët, pra ndaj nuk pyë t'a heqë. Jo, nuk ka qene vështirë. Ka qenë, ata janë të angazhun, shumë edhe kanë shumë punë, ka qenë vështirë të gjejmë një datë që ju konvenonë të gjithëve, qaja ka qene vështira, por nuk ka qene vështirë t'i bindëm se ja vlenë me ardhë në këtë arenë. Po besoj që do të bisedojmë sërish, ka kohë mjaftueshme për ditë se si po shkojnë përgatitjet. Shumë, shumë faleminderit që erdhët sot. Faleminderit gjithashtu.